Këto flak zjarri u shfaqën mëngjesin e së hënës në kodrat e fshatit Livin të Finiqit. Për pasoj, tre shtëpi u dogjën pjesërisht. Të parët që u angazhuan për shuarjen e flakëve ishin banorët e zonës. Me mjetet rrethanore u përpoqën që zjarri të mos u afrohej banesave të tjera. Unë nuk kërkova ndihmë, por vajta vetë që të shuaj zjarrin. Banorët thanë se zjarr fiksi janë bërriti me vonesë. Përveç shtëpive, zjarri shkrumboi dhe sipërfaqet konsiderueshme me ullinj. 4 orë kemi këtu, asnjë njeri s'erdhi për ndihmë. Shtëpia më nuk gjendja shumë e mirë, por rreth rrotull dogjin ca ullinj. Po zbrita unë poshtë me njerëz se kisha frikë. Për izolimin e flakëve u angazhuan zjarrfikset e Finiqit, Delvinës dhe Sarandës, por puna e tyre u vështirësua për shkak të terrenit kodrinor. Gjatë orëve të pasdites, në ndihmë të tyre erdhi edhe një helikopter. Në të gjithë fshatin, aktive janë disa vatra. Policia ka arritur të identifikojë autorin e zjarrit, 36-vjeçarin Mario Buzuka, të cilin e ka shpallur në kërkim. Buzuka nga fshati Livin i Finiqit kishte ndezur zjarr në tokën e tij, por flakët u përhapën me shpejtësi. Si pasoj e flakëve, u dogj një sipërfaqe shumë e madhe, ku si pasoj u dogjën pjesërisht tre banesa e duke u rrezikuar të tjera.